flasim për fluthin, është një nga viruset e cili tashmë është duke qarkulluar, urejt jem duke përdorur fjallet e duhur, sepse është njoftuar dhe më përpare dhe në studion e Good Morning Albanians dhe nga vetë mjeku Ali Mehmeti, që situata e fruthit tashmë është edhe në zonën e kuqe, pra Shqipëria dhe disa shtetet e tjera tashmë kanë dhënë alarmin, dhe tashmë duket se situata paska arritur në këtë situatë paksa delikate. Deri ditën e djeshme, në fakt, ishte 11 raste me fruth në Tiranë dhe në Durrës. Duhet të përdiskutuar nëse ka pasur raste të tjera cilat janë raportuar apo jo, nëse kanë ndryshuar statistikat dhe në çfarë situate jemi aktualisht. Dhe sidomos ka qenë e bërë ditur që të infektuar janë fëmijë të moshës nga 1 deri në 9 vjeç, dhe këto janë rastet e konfirmuara sikur se thash nga Tirana dhe Durrës, sipas Institutit të Shëndetit Publik, por dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Ne duhet kemi edhe kujdes në këtë situatë, sepse kemi folur për çështjen e vaksinave, vaksinimi, se rëndësishëm duhet jetë edhe vigjilenca nga ana e prindërve. Shiko, sot do të flasim bazuar edhe tek shifrat e institucionit, misioni institucionit mbas këtij alarmi, dhe në vazhdim do kemi mundësinë që ta bëjmë bisedën me drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Faleminderit për ftesë. Do t'ju thonim që të keni sot një ditë të mbarë, po besojmë që do jetë një ditë me shumë alarme edhe për sa i përket fruthit edhe situatës në Shqipëri edhe në Durrës. Sa kohë ka që ju keni qenë në fakt vigjilent për fruthit? Për t'ju thënë vërtetën, bashkarisht edhe me ndihmën tuaj si media, ne kemi disa kohë, ose më tepër se sa një vit e gjysmë, po ndërkohë edhe para pandemisë kemi pasur një shpërthim të fruthit në vend. Kjo duke reflektuar edhe një ulje të mbulesës vaksinale të fëmijëve të vegjël që janë të përfshirë në kalendarin kombëtar të vaksinimit. Dhe ndërkohë sigurisht që janë disa grupe hezituese në popullatën shqiptare si në çdo popullat tjetër që refuzojnë apo që e shtynë e spostojnë datën e vaksinimit si dozë e parë dhe më pas edhe dozën e dytë. A shtuar ky në numër? Sigurisht grupet vit pas viti kanë mbështetur njëri tjetrin për shkak të kakofonisë dhe keq informacionit për sa i përket vaksinës së fruth rubeol parotitit, që presupozohet sipas tyre shkakton sëmundje të tjera siç mund të jetë autizmi. Dhe ndërkohë prindrit e rinj presin me atë besimin e plot tek vetja, duke neglizhuar ndoshta dhe strukturat shëndetësore për të spostuar datën e parë të vaksinës, që është mosha 12 muajsh. Dhe presin që fëmia të flasë, nëse ndalim pak te ky detaj, pra presin momentin e parë që fëmia të ketë komunikimin e parë me prindrit, që ata të jenë një farë mënyrë pak të qetë që asgjë e tillë nuk e lidhet me fëmijën, dhe më pas e vaksinojnë duke u kthyrë në rrezik në kopshte, në çerë dhe besoj. Sigurisht. Por kemi edhe grup tjetër i cili e nuk ka një dashamirësi në bindjen e tij për sa i përket vaksinimit në tërësi. Dhe edhe pse shtyhet në mosh për datën e parë apo dozën e parë të fruth rubeol parotitit, edhe kur shkojmë në moshën 5 vjeç, edhe kur shkojmë në moshën 6 vjeç, sërish nuk kanë dëshirën të aplikojnë këtë vaksin. Pra janë anti-vax. Grupi anti-vax. Grupi anti-vax. Për cilat arsye? Për arsye të bindjet e tyre psikologjike, të besimit apo religjioze, në të cilat janë të bindur që predominon shkaku kryesor që është autizmi. Ne kuptoj. Dhe janë të predispozuar të kryejnë vaksinat e tjera, për fruth rubeol parotitit nuk e kryejnë. Po ndërkohë nuk harojmë që derisa kemi 3 agent brenda një vaksine që të mbron nga të 3 smundjet, ne privohemi edhe nga 2 smundjet e tjera përveç fruthit që po flasim aktualisht, se është dhe rubeola dhe parotiti apo shytat. Okej. Dhe sigurisht këto grupe hera herës të mbështetur nga njëri tjetri, por edhe nga eksponent apo përfaqësues të popullatës që hera herës dalin edhe mediatikisht, kanë krijuar këtë lloj bindje. Dhe sigurisht ne duhet të theksojmë një fakt tjetër të rëndësishëm, që pavarësisht një pjesë e tyre nuk ose refuzojnë ose nuk janë dakord për të kryer MMR-n, ne kur kalojmë në dozën e dytë, që e kemi në nivelin e 94%, kjo përqindje nga 86-87 në dozë të parë, e rrisim në dozë të dytë në nivelin e 94% për gjithë popullatën shqiptare. Dhe sigurisht që ka grupe që janë antivaks apo që hezitojnë, që spostojnë datën, po sigurisht që është një mbulesë që është për të vlerësuar, pavarësisht që pritshmëritë tona do të jenë mbi 97%. I kemi këto grupime dhe këta njerëz të cilët e refuzojnë që të vaksinohen, më së shumti në kryeqytet dhe në Durrës, për faktin që
alarmi është ngritur ose rastet kanë qenë pikërisht nga Durrësi dhe Tirana? Jo, absolutisht. Sigurisht që grupet që janë që refuzojnë, spostojnë datën e vaksinimit, kemi të shpërndarë në gjithë Shqipërinë, në gjithë territorin. Dhe kur themi që janë të shpërndarë, ato nuk është se zotërojnë shumicën e popullatës. Se kuptohet. Në dos të parë, kur themi në dos të parë, rrezikojnë një shumicë popullate. Absolutisht. Sepse kemi ne në të vërtetë në këto raste njerëz të cilët janë të vaksinuar dhe janë infektuar? Atëherë nga grupi i rasteve pozitive që aktualisht ne kemi hetuar që nga data 9 janar, sepse hetimi epidemiologjik i Fruthit është shumë karakteristik sepse transmetohet shumë thjesht dhe shumë shpejt, dhe ndërkohë kontaktet janë të shumta dhe duhet hetohet në vazhdimsi. Prandaj pra, në qofë se unë jam smur me fruth, ose kam shfaqur klinikën, duhet të monitorohen të gjithë kontaktet e mija gjatë periudhës 7-14 ditë që ne të deklarojmë ose të prononcojmë në lidhje me një klaster apo me një shpërthim në Tiranë, në Durrës. Infektimi është respirator? Është në përmjet të shtitje të kolitjes, pra respirator, po të shtita kolitja dhe çdo si përfaqe e kontaminuar. Dhe në përmjet spërklave të shtimës kolitjes. Dhe kesh vetëm për fëmijët, apo jo, doktoresha, apo mund ketë dhe të rritur të cilët mund të infektohen nëse nuk janë vaksinuar më përpara, ka pasur raste të tilla? Jo, aktualisht ne nuk kemi, po sigurisht që mund të preken dhe të rriturit. Dhe të rriturit. Sidomos mosha 9-5 vjeçet e mbi 20 janë grupet e riskut, të cilë nëse nuk janë vaksinuar, grupet target ku kemi dhe komplikacione të fruthit. Sepse nuk themi që kemi vetëm një shfaqje në shenjave të sipërme respiratore, që janë lotimi nga sytë, temperatura skuqja dhe lotimi, temperatura shumë e lartë, e cila nuk dominohet nga ulësit e temperaturës, kolla prezent, dhe më pas nga dita e 4 të 5, shfaqje të irashja, apo i pikzimi në lëkur, që është nga koka deri poshtë të këmbët. Dhe ndërko, i gjithë trupi pikëzohet në këtë lloj mënyre. Pra, deri në 4-5 ditët e para, nuk dallohet, nuk dukshëm. Duket si një grip. Duket me infeksione të tjera respiratore. Pra, dhe diagnoza diferenciale apo të dyshosh që ke fruth, duhet të dali rashi në shenjat në lëkurë. Po i kanë dhënë mbi 20 vjeç doktoresha shenjat në lëkurë? Absolutisht, absolutisht. Pra, është janë njësoj. Dhe karakteristike klinike më pas me një sy klinik janë disa spote apo disa hapsira të rumbullakta në pjesët e brëndshme të faqes që janë të bardha dhe një sy klinik i regjur sigurisht që e dalon të një fëmijë i vogël që në pjesën e mukozës së faqes që është e kuqe dalin disa spote në mënyrë të rumbullakët që janë si njolla të bardha që është karakteristik dhe që e njollat e koplikut. Oke, njollat e koplikut. Në këtë rast, pra, se pëndalishim pak të rastet që mbas 9 janarit ju that keni patur mundësi që të identifikoni këto raste. Kur u shfaqën rastet e para. Kur u shfaqën rastet e para. Sigurisht janë disa raste që kanë lidhje familjare, pra që kemi qenë së bashku në një darkë apo në një event së bashku. Kanë qenë pra raste të cilat kanë qenë brenda një... Në një familje. Në një familje. Lidhjet familjare, po kanë qenë një darkë familjare në shtëpi. Dhe ndërko, këto raste kanë kontaminuar apo kanë infektuar, kanë dhe transmitim në një distancë kohë. Të gjithë janë fëmijë? Jam fëmijë, po flasim për moshën 1-13 vjeç. Tre ishin nga një familje, të paktën nga ato statistikat cilat janë bërë publike, tre pjesëtarë nga një familje që besoi tre fëmijë sikurse po. Gjashtë ishin deri ditën e mbrëmshme, janë gjashtë janë me lidhje familjare, pra janë kushurin. Janë kushurin. Ndërkohë tre lidhje familjare. Tre lidhje familjare, po kanë qenë gjithë të pavaksinuar? Të gjithë të pavaksinuar. Pra një fi, brenda një fisi e shumë të pavaksinuar duke, të duke zinxhir. Jo, e tham në krye të bisedës. Shiko, është si ajo... Pas shumë anti-vaxxers, këta. Shiko, është si ajo pjesa e bisedës midis shoqeve. Në qofë se kemi fëmijët të njëtës mosh, kur e bre vaksinën aplikova dje. Si shkoj, kishim pak temperaturë, çdo gjë shkoj normalisht. Nëse, shpesht ndjekim dhe njëri tjetëri, nëse ju se vaksinoni, pasaj ju krijoni një lloj bindje hipotetike, që faktikisht edhe unë s'duhet vaksinoj, sepse ju keni bindjen që bindja më pas transmetohet, transmetohet nëse bëhet e përsëritur. Si shkon word of mouth, pra fjala e gojës është ajo e cila është shitja më e mirë në çdo biznesi. Janë të gjithë fëmijë. Të moshës 1-9. Janë të moshës 1-13 vjeç. 13 vjeç. Doktoresha, do të thotë që ne kemi një fëmijë që është 13 vjeç. 13 vite, le të themi që prindi ka refuzuar që 13 vite më parë ka refuzuar për të vaksinuar. Që nga 2010-a, ka qenë ajo epoka kur, ajo koha kur nuk e vaksinonin për shkak të frikës ndaj autizmit. Vazhdon dhe sot. Vazhdon dhe sot.
Si kanë reaguar sot prindrit, duat kuptoj unë, mbasi fëmijët janë infektuar? Për të thënë vërtetën, klinika e fëmijëve, përveç se ditëve të para, që kanë qenë të hospitalizuar respektivisht në pediatri edhe në spitalin e Durrësit, sigurisht reagimet e tyre kundrejt shërbimit shëndetësor janë tepër pozitive. Okay. Sepse një prind, kushdo që tjetë, pavarësisht që refuzon një grup vaksinash, kërkon shërbim shëndetësor. Dhe sigurisht kur i jepet dhe klinikisht fëmijët kanë kaluar shumë mirë aktualisht. Të gjithë fëmijët kanë dalë nga spitali, pavarësisht që situata po monitorohet nga shërbimet epidemiologjike respektive në Tiranë edhe në Durrës, për të monitoruar kontaktet më pas. Sepse numri, nëse kemi fëmijë, numri është i madh i kontakteve. Absolutisht. Dhe sigurisht kanë bashkë shoqërinë, lëvizim, shkojnë te njëri tjetri dhe kontaktet përshpejtohen. Por shumë e rëndësishme që ta monitorojmë situatën. Sigurisht që nuk ka asnjë lloj agresiviteti apo atërmbetje apo por është shumë e vështirë në botë kuptimin e një individi që të refuzon që ta bindesh, ta bësh për vete. Kjo është një luftë që ne si shëndet publik kemi prej kohësh që e bëjmë përkundrejt grupeve antivax apo grupeve të tjera, të prindërve të rinj, të cilët e spostojnë. Është shumë të rëndësishme të kuptohet që fruthi, si çdo sëmundje infektive, është vdekje prurës. Fruthi ka komplikacione nga prekje e cipave të trurit, që është encefaliti, nga një diare profuze që nga dehidrimi, sigurisht humbasim lëngje dhe mund të kalojmë në gjendje shumë kritike. Drejt e pneumonia, apo bronkopneumonia, që tek fëmijët e vegjël, ne kemi thënë, imuniteti është akoma i pa konsoliduar. Pra, pse t'i japim shansin apo mundësin, jo vetëm vetes, për të vuajtur një periudhë të gjatë, por edhe për humbje, që të mos e paqim kismet, kur thot populli. Por, pse të favorizojmë apo të nxisim situatat të tilla, kur kemi një mas kaq të rëndësishme sa që është parandalimi. Si kundër, ne para disa viteve nuk shfaqej asnjë rast fruthi. Po sigurisht, i ekzistojnë shumë faktorë. Lëvizmëria e popullatës, migrimi i brendshëm. Rritet sociale, doktoresha? Po sigurisht, dhe rritet sociale. Pa informacioni që marrin në përmjet rritetve sociale, që mund edhe keq lloj e përmenda edhe në kryet bisedës. Një keq informim, sigurisht që të çon në një rrugë të shtrëmbur. Dhe në këtë rast, dhe nga ana shëndetësore, po gjithashtu, duhet të çekojmë, apo duhet të shohim rekomandimet e strukturave shëndetësore. Siç besojmë për të bërë tuberkulozin në ditën e parë kur lindim fëmijën, ashtu besojmë në vazhdimin e vaksinimit për hepatitin, ashtu vazhdojmë edhe besojmë. Dhe nuk duhet të lidhemi mbas disa keq informimeve që të adresojnë drejt një sëmundje e cila nuk i atribohet. Se kjo është vaksin që ka vite. I keni pyetur doktoresha se si i kanë çuar fëmijët në kopësht edhe në çerdhë? Absolutisht që është një investigim i hollësishëm i gjithë strukturave tona, të operatorit të shërbimit kujdesit shëndetësor, menjësitë vendore të kujdesit shëndetësor për katës, dhe absolutisht ne marrim një vërtetim mbi kuadrin e vaksinave të kryera të moshës. Dhe në bazë të drejtave, sigurisht edhe ana e shëndetit, ligji i shëndetit publik ka detyrimet e tij, por pjesën më të madhe të vaksinave e kanë të aplikuar. Dhe ne marrim një vërtetim gjeneral mbi vaksinat e aplikuara deri në moshën. E kanë patur të regjistruar këta fëmijë? Absolutisht. Pra te këta shkruaj që e kanë bërë fruthin e dhe rrugën. Jo, lutem. Atëre, në kartelën e vaksinimit, ne marim kur regjistrojmë në çerdhe në kopësht, nuk marim një kartel. Tani me sistemin e informatizimit dhe sistemin elektronik nga sistemi e Albania, do gjenerohet një certifikat tashmë e tutje, si pas direktivave të bashkimit e Europian, me të gjithë vaksinat e kryera ose jo. Pra vetë sistemi, në përmjet hedhjes nga të gjithë personeli shëndetësor, po konsultoret në nivel kombëtar, do hidhen vaksinat për çdo individ, por në sistem elektronik. Dhe kjo në fakt është fantastike, se jo më lart se sa përpara disa ditësh, po e diskutoja me dikë që tha shpëtova. Jetonte jashtë edhe mund të futej online dhe të merrte. Absolutisht një lehtësi dhe komoditet. Por unë duhet ta kuptoj tek ta të vegjëlit. Ja, ju a shpjegoj unë. Dhe ndërkohë, marrim një vërtetim që kemi kryer vaksinat deri të moshës, deri në nivelin e moshës. Po. Ndërkohë, unë futem në çerdhe. Po në çerdhe unë nuk futem në moshën 2 vjeç. Që unë kam limitin tim për, ose datën e parë të kryerjes së dozës së parë të vaksinës. Dhe ndërkohë, unë përvijoj sistemin. Dhe ndërkohë, me këtë vërtetim unë transferohem nga çerdhja, kaloj në kopësht.
Sigurisht që edhe nga personeli i qerdhes i kopshtit është teksuar që në moshën 2 vjeç bebin duhet ta çosh për të bërë vaksinë. Po. Njëkohësisht ju ritheksoj që sistemi shëndetësor në konsultore dhe un kam një vajzë 7 vjeç e gjys, në çdo periudhë të vaksinimit telefonata është gati. I lutem prindi vajzës, s'po përmend emrin. Po. Keni vaksinën për të bërë. Ose keni vaksinën e fruthit, keni vaksinën po flas pentavalente. Dhe ndërkohë prindi, sigurisht me ndërgjegjen e plot të një përgjegjësie totale, duhet shkojë të vaksinohet. Pra ju po ju unë e kuptoj që ju thoni është tek prindi. Dhe patjetër që prindi është një element shumë i rëndësishëm, po unë dua të kuptoj sa janë rrezikuar fëmijët e tjerë, të cilët kanë shkuar në kopsht, të cilët kanë shkuar në shkolla, të cilët kanë shkuar në konsultore. Sepse ai fëmi ka shkuar, është vizituar në konsultore, është vizituar në qendrën pran lagjës. Mjeku i familjes. Ka shkuar tek mjeku. Do bëjmë një paralelizëm. Po. E njëta situatë, jo për të ulur vlerën as të sistemit, absolutisht. Arsimor shëndetësor e tjera me radh, pas vlerën e prindit. Kishim, po të marim në paralelizëm, i bie që unë duhet ta privoj nga sistemi arsimor, parashkollor, edhe shkollor. Sigurisht që liria e tjetrit nuk duhet të privoj, liria e pa frenuar. Pa tjetër. Të privoj lirin e tjetrit që ofte dhe nga në shëndetësore, edhe me të drejta të plota. Pa tjetër. Po si kunder dhe nuk mund të privoj nga sistemi shëndetësore, më falin nga sistemi arsimor. Dhe ndërko, insistohet nga mjekët e shkollave, nga mjekët e qerdheve, kopshteve, pra gjithë sistemit. Dhe ndërko, nga ana tjetër, vetë sistemi publik, apo i shëndetit publik, influencon që këto grupe të mos vjojnë hezitimin, po që janë prezent. Nga ana tjetër, ne kishim pandemin. Pa. Bëm shumë përpjekje për kundrejt detyrimit, mos pranimit në universitet e tjera mëra. Dhe kur di fundi, sigurisht prevalon e drejta humane për të ndjekur të gjithë sistemet. Qartë. Por jo për të abuzuar për kundrejt shëndetit të tjetrit. Sepse në të njëtin këndë vështrim, dhe unë e vaksinuar aktualisht me 3 doza dhe 1 dozë e 4, sepse e kalova smundjen. Sigurisht që nuk mund të privoj. Por COVID-i është një virus i ri. Dhe çdo virus i ri nuk ka asnjë. Nuk ka asnjë ndryshim nga smundjet infektive. Patjetër që absolutisht. Jo, është po sepse skepticizmi kështu lindi tek një vaksinë re. Po sepse mbas Covidit, kjo përqindje që ne po theksojmë sot është ulur edhe pas periudhës pandemisë. Mbi skepticizmin e theksuar kundrejt vaksinimit. Jam shumë dakord. Dhe kjo ka influencuar në uljen apo në ndjeshmërinë atij grupi duke shtuar këtë lloj ndeshmërie kundrejt vaksinimit edhe ndaj popullatës së gjerë. Sepse absolutisht asnjë rekomandim i strukturave shëndetësore nuk është negativ dhe nuk shkon në kundërpërgjigje negative kundrejt popullatës Amerika, me cilën mbrohet. Nëse në Amerikë ti je në grupin anti-vax, marr modelin amerikan, duke qenë se mund të jetë edhe një model që ne i referohemi, por ne kemi edhe emën edhe sistemin ton europian këtu. Por po marr rastin, në Amerikë ekziston edhe të shkollohesh në shtëpi. Pra nëse dikush mund të ketë një lloj refuzimi ndaj një sistemi ndaj një elementi, zgjedh që fëmijën e tij ta shkollojë në shtëpi. Por sot që ne flasim, kemi dy familje të cilat janë të infektuara me fruth. Ndërkohë nga ana tjetër kemi 20 familje të tjera në cilën këta fëmijë kanë bërë shkollën, kanë bërë kopshtin dhe mund të jenë ata të cilët të çohen sot drejt sistemit dhe të thonë, pse keni pranuar ju këta fëmijë në të njëjtin kopësht apo shkollë me fëmijën tim? Sepse 13 vjeçarja sot ka shkuar në shkollë. Mund të jetë dikush tjetër që s'është, mund të jetë dikush se ju thoni që vaksina është 95%, pra mund të jetë dikush 97, mund të jetë në këtë 3% që nuk i funksionon vaksina. Jo, një sekond. Duhet të sqarojmë disa koncepte. Një vaksin nuk mund t'ju mbrojë 100%. Pra, do të thotë, sipas niveleve të mbrojtjes me 1, 2 apo 3 doza sipas rekomandimeve strukturave shëndetësore, qoftë edhe ndërkombëtare, aplikimi i vaksinës deri në dozën përfundimtare shkon në nivelin 97% për prufin. Në nivelin e 97% deri në 100%, jam e riskuar të prekem nga smundja, pra është ky 3%, jam e riskuar të prekem nga smundja,
Por absolutisht nuk kaloj në klinikën e shfaqur nga fruthi me komplikacionet e ti. Të ti, që je, pra, shumë dakord, këtu jemi. Dhe ndërkohë në qoftë se një fëmi është i vaksinuar, apo unë jam e vaksinuar dhe prekem nga fruthi, klinika ime do jetë shumë e lehtë. Okay. E reflektuar kjo. Që nuk ka të lloj rreziku. Absolutisht. Doktoresha, të shkojmë në lidhje në Durrës, duke qenë se situata ishte edhe në Tiranë dhe në Durrës kemi kolegen tonë Klojda Gjuzi që ndora jap një raportim për të na treguar pak më shumë për situatën atje. Klojda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Klojda. Si është situata me fruthin, duke qenë se është një nga qytetet e prekura? Mirëmëngjes Greta. Dua të theksoj fillimisht se nuk ka pasur një konfirmim zyrtar nga ana e institucioneve këtu shëndetësore këtu në Durrës, pavarësisht interesit të shtuar të medias, interesit të shtuar të Euronews Albania gjatë ditës së djeshme për të mësuar më tepër detaje dhe për të konfirmuar kështu numrin total të rasteve të regjistruara nga Durrësi, nuk ka pasur asnjë reagim zyrtar, megjithatë nga burime spitalore zyrtare duhet thënë, më kanë konfirmuar se nga Durrësi janë regjistruar vetëm 4 raste të të fruthit. Megjithatë, edhe ky në fakt është një numër i cili mu tha se ishte i dyshuar, pra kishin dyshime se ishin raste të fruthit, okay. Por ende të pakonfirmuara nëse do të ishin raste të tilla. Nuk mund të them nëse ka qenë një përgjigje për të mos përhapur panik, por sa kohë që nuk ishte në kohën kur un pyeta, nuk ishte ende një reagim zyrtar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Megjithatë, ky është numri që më është bërë me dije dhe okay. Do të presim nëse do të ketë që ditës së sotme një reagim zyrtar për të na treguar kështu për procedurat se si janë ndjekur për të infektuarit dhe për mëtej nëse janë ende duke marrë trajtim spitalor apo janë larguar. Ne Klojda, sot në mëngjes, ndërkohë që siç je dhe ti në dieni, jemi me drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik, e cila na konfirmon zyrtarisht në Durrës ka 3 raste, 3 raste. Një raste është i Fushkrujës. Dhe një rast është në Fushkruj. Po, në totalin e qarkun. Patjetër, në totalin. Në qarkun e Durrësit. Në qarkun e Durrësit. Në totalin e Durrësit. Durrësi ka 4 raste në total. 3 okay. Raste ja të Durrësit dhe një është i Fushkrujës. Dhe një është i Fushkrujës. Po përsëri të gjithë këta në një ombrell familjare flasim, a? Jo, nuk flasim në të njëjtën ombrell familjare, por e riteksova. Etim epidemiologjik vijon se janë kontakte. Ndërkohë, 3 rastet e Durrësit kanë pasur lidhje me 3 rastet e Tiranës. Okay. Pra kanë qenë një lidhje familjare. Qartë, kontaminimi është zinxhir. Ndërkohë, rasti tjetër sigurisht është rasti i shkëputur, por që ka lidhje me kontaktet që kanë pasur njëri me tjetrin. Pra, duhet të ndjekësh atë rrjedhën ose follow-upin e të gjithë kontaktëve në lëvizshmëri. Shumë harta. Klojda, shpesojmë të jemi në këto nivele, Tiranë, Durrës e një krug. Klojda, po thoje për spitalet? Ku po marrin ndihmën mjekësore nëse nuk gabohem? Asnjë rast nuk kemi. Po që sipas burimeve nga spitali, ata ashtu tashmë e kanë lënë ambientet spitalore, pediatrinë e spitalit të Durrësit, duke marrë kështu trajtimin e nevojshëm në shtëpi, pasi janë shfaqur në gjendje të mirë shëndetësore. Të paktën kështu më kanë konfirmuar mua, megjithatë pas keni dikë që është më kompetent se sa unë për të folur për atë që situata në Durrës është, sepse thash, edhe ndoshta ky duhet të jetë edhe një apel drejtuar zonjës që keni në studio që duhet të ketë më tepër për reagim të paktën nga institucionet mjekësore këtu në Durrës për të na dhënë edhe ne më tepër detaje në raste të tilla kur kemi nevojë për informacion, më tepër për të informuar publikun përpara se të ketën përpara se për sa kohë që është një çështje sensitive dhe përpara se të alarmohet e gjithë popullata. Për sa kohë që nuk kemi një reagim zyrtar dhe për ne është e vështirë për të folur pavarësisht se kemi interes për të folur për këtë çështje që padyshim na prek të gjithë në një mënyrë apo në një tjetër. Klojda, pse jo, mund të jetë edhe një moment që edhe ti si gazetare të shkosh ndoshta në sot apo në ditën e vazhdim për të pyetur komunitetin rreth rrotull, sigurisht se si e kanë pritur dhe ata këtë lajmin. Pra, ata të cilët kanë patur kontakt me fëmijët, dikush për shkak nga shkolla, dikush nga kopshti, se i bie që ka patur kemi 3 raste zyrtarisht në Durrës. Falenderojmë shumë Klojda që ishe me ne në mëngjes. Nëse mundem po, të... Po, pa tjetër, është me ne, me ne kemi... Klojda. Po, doktoresha. Po. Absolutisht që është më sa e drejt në lidhje me prononcimin e strukturave shëndetësore, por duhet theksoj, e thash edhe me kolegut këtu në studio, fruthi është një smundje e cila, ose i cili, jep transmetueshmëri të lartë, dhe ndërkohë ndiqen të gjithë kontaktet, dhe nga ana epidemiologjike, duhet të lihet ko strukturave, pa mbarësisht që rastet konfirmohen njëri mbas tjetrit, po duhet të dalim në një konkluzion, nëse rastet janë të shkëputur nga njëri tjetri, janë klastera, apo grupet të caktuara, për të arritur të themi që kemi një shpërthim të vogël epidemik. Dhe duhet theksojmë faktin tjetër, edhe vjet kemi pasur raste fruthi, edhe para pandemisë raste fruthi,
Europa po zien me një sinjal alarmi që në muaj nëntor. Strukturat shëndetësore kanë reflektuar uljen e mbulesës vaksinale dhe kanë bërë thirje kundrejt popullatës e cila esposton datën e vaksinimit në dozë të parë. Të gjitha këto janë masa të shëndetit publik. Ok, mrekullit. Mirë, ju falenderoj shumë. Faleminderit Loida dhe një herë, faleminderit shumë edhe ju. Faleminderit. Urojmë që mos ketë një shtim të rasteve të tjera edhe këtë gjë. Ti të marrë edhe mesazhi dur nga gjithë ata të cilët janë dyshues për vaksinën. Do jeni gjithmonë të mirëpritur, pse jo, për të qenë programe dhe për të diskutuar, për sensibilizuar aty ku do jetë e nevojshme, por për të bërë edhe ne pyetjet tona. Absolutisht. Që i kemi gjithmonë. Faleminderit shumë.